Nderuar bashkëqytetar, koleg, fjala reformë është fjalë e madhe shumë, në fakt. Qeveria në këto 12 vite ka ndërmarrë shumë reforma dhe të gjithë e kemi parë se si kanë përfunduar e ku kanë shkuar. E të thuash reformë e shërbimit të jashtëm me një ligj që fatkeqësisht de facto do të ligjërojë ato që ka ndodhur sot me shërbimin e jashtëm, kërkon guxim shumë të madh. Parlamenti vitet e fundit ka dështuar që të ketë një debat real qofër politikë në jashtme, qofër proces në integrimit. Kush është në këtë parlament prej vitesh e di që rezoluta e fundit e miratuar në këtë parlament për integrimin daton përpara vitit 2017. Kemi pasur në 2015 në 2016. Në ka të paktën 10 vite që ky parlament nuk merr mundimin që të diskutoj një rezolut për bashkë për procesin e integrimit. Për pavarësisht kësaj, Shqipëria sot ka një aset shumë të madh. Shqipëria ka asetin që në proces në integrimit, ndryshe nga të gjitha vendet e rajonit, ka një opozit që e mbështet këtë proces. Ka një opozit që kërkon që ky proces të mos jetë për politikën, po të jetë për qytetarët, të jetë për shqiptarët. Ka një opozit që çdo ditë, pavarësisht mosdakorsive tona që kemi, pavarësisht zgjedhjeve që nuk janë të lira dhe të ndershme, luftës ndaj korrupsionit që mungon dhe shumë detyrime të tjera që Shqipëria ka si pjesë e grup kapitullit parë themelore, është këtu edhe për proces në integrimit. Ka qenë sa herë që kanë qenë nevoja për të votuar ligje për proces në integrimit. Po ku kemi dështuar? Në këto 12 vite të gjata, dështimi sigurisht ka qenë me majorancën. Shqipëria sot do kishte qenë ndryshe. Do kishte qenë me një proces drejt përfundimit të saj, por në 12 vite, çdo vit, në vend që të merresh me plotësimin e kritereve, janë marrë me propagandën e radhës. Është ulur Shqipëria në tryeza të rëndësishme. Këto harrojnë që politika jashtme nuk është fotografi, nuk është as batuta. Politika jashtme në fund të ditës janë rezultate konkrete, të cilat fatkeqësisht nuk kanë ardhur ndonjëherë për Shqipërinë e për shqiptarët. Për herë të parë, Shqipëria është në shkelje të marrëveshjes stabilizim asocimit. Ka të paktën 6 ligje me kontrata të drejt për drejta që kanë shkelur marrëveshjen e stabilizim asocimit. Po ku mund të mendoj ndonjëherë që Shqipëria të kishte në diskutim zbatimin e kësaj marrëveshje? Për herë të parë, Shqipëria është duke miratuar ligje që cënojnë detyrimet që janë marrë edhe me interim benchmarks, por njëkohësisht edhe me të gjitha angazhimet e proceseve paralele që po ecë në qoftë nga procesi Berlinit, tek plani rritjes dhe detyrime që lidhen me angazhimet që qeveria shqiptare ka ndërmarrë. Cilat janë këto? Po sa herë që ngren dorën deputetët socialistë që kalojnë për shembull ligjin e investimeve strategjike, ky është një rast. Sa herë që sjellin këtu në parlament ligje si ai porteve turistike, ky është një rast tjetër. Sa herë që sjellin ligje si ai i qeverisjes elektronike që diskutohet pak më parë, ky është integrimi. Se çfarë është integrimi? Fotografi. Çfarë është integrimi? Integrimi janë detyrime të cilat ne duhet patjetër t'i plotësojmë, po dështojmë që t'i plotësojmë. Diskutimet që ne patëm dje me kolegët e Komisionit të Jashtëm Parlamentit Evropian që disa prej nesh do t'i vazhdojnë edhe javës tjetër në Bruksel, kishin 3 element kryesor në bazë, që përmenden edhe në draft raportin që ka prezantuar kolegu Andreas Schieder. Elementi i parë ishte test kritik për procesin e integrimit është imuniteti i zëvendës kryeministres. Është mbrojtja politike. A është drejtësia e barabartë për të gjithë? Apo është drejtësia e mirë për kundërshtarin dhe e keqe për mua? E dyta është lufta ndaj korrupsionit. Ashtu siç tha edhe kryetari i Komisionit të Jashtëm, Shqipëria vetëm jam në shkuar 11 vende në indeksin e korrupsionit. Kryetari i Komisionit të Jashtëm të Parlamentit Evropian. Jo, mendova zoti Hasani këtu për vendin, se vendin jashtë ta mori Elisa, këtu për parlamentin jeni ju. Ashtu siç edhe në pikën e tretë, për herë të parë Shqipëria ka të cënuar çështjen e sigurisë, nuk bëi fjalë asnjëherë që siguria kombëtare të ishte në diskutim. Po çfarë ndodh? Ndodh që sot edhe çështjet e sigurisë janë cënuara. Skandali Akshit ka cënuar sigurinë kombëtare dhe kjo është kthyer problematike, jo vetëm për Shqipërinë, po njëkohësisht edhe për struktura të tjera. Dhe së fundmi reforma gjithëpërfshirëse, reforma zgjedhore dhe territoriale gjithëpërfshirëse, reforma të cilët përfshin opozitën,
sepse integrimi nuk është pronësi e askujt, nuk është listë e askujt, është pronësi e qytetarëve shqiptarë dhe këtë po dështon qeveria shqiptare. Qeveria shqiptare sot mendon që po të çojnë 20 të rinj që bëjnë prezantime PowerPoint-i do integrojnë Shqipërinë BE, ndërkohë që duhet kishin nisur një proces kombëtar, duhet kishin nisur një debat kombëtar për këtë çështje. Duhet kishin filluar diskutimin me biznesin. A është gati biznesi shqiptar për të miratuar, për të zbatuar këtë legjislacion që duhet miratuar në një periudhë shumë të shkurtër 2 vjeçare? A janë gati fermerët shqiptar për të përballur me sfidat që ka tregu rajonal e tregu i përbashkët? A janë gati familjet shqiptare? A është gati shoqëria shqiptare për këtë proces? Kjo nuk po ndodh. Pse nuk po ndodh kjo? Kjo nuk po ndodh së pari nga mungesa vullnetit politik. Kjo së dyti nuk ndodh për faktin që sot i madhe i vogël e di që Shqipëria e ka të pamundur që të kryej në 2 vite ato që nuk bëri dot në 12 vite. Ato që duhet ta bënte dje ta bëj sot në 1 vit e gjysmë. Kam një raport, një përmbledhje të raporteve i bar që ministria përmendi pak më përpara. Dhe grup kapitulli më i rëndësishëm, ai i pari themeloreve, ku janë zgjedhjet, është lufta ndaj korrupsionit, lufta ndaj krimit organizuar, çështjet e pronave, çështjet e minoritetit, reforma në drejtësi, pavarësia e gjyqësorit, e shumë çështje të tjera janë thelbi kryesor, sepse këto raporte sot janë akoma të varura, janë pending. Sepse nuk po përparon dhe nuk po hecën përpara, megjithse qeveria shqiptare na premtoi që në tetor të vitit shkuar do kishin mbyllur grup kapitullin e parë i politikës jashtme. Duhet ishte mbyllur në tetorin e vitit shkuar. Ndërkohë që sot ndodhemi pothuajse 3 muaj nga nisja e vitit dhe nuk bëhet fjalë në mënyrë absolute për të mbyllur asnjë nga grup kapitujt. Kjo është përgjegjësia politike. Përgjegjësia politike për të marrë përsipër një proces i cili duhet ishte për Shqipërinë e shqiptarët. Po fatkeqësisht është kthyer në një proces për të mbrojtur zyrtarët e korruptuar, për të përdorur parlamentin si mburoj, për të përdorur mandatet e zgjedhjeve, siç thot raporti, të kontestuara me një përqendrim të lartë pushtetit, me burime shtetërore të përdorura, me blerje të votave, me mungesë të rotacionit politik, edhe si rezultat i ndikimit të grupeve kriminale, për veten e tyre mburoj për luftën ndaj korrupsionit. Kjo nuk është Shqipëria europiane. Edhe kjo nuk është qeveri europiane. Po, qeveria e të pandehurve çdo ditë, që nga dita e parë që kanë ardhur në pushtet. Faleminderit. Fjalën e ka zonja